Po, jeta ime, si të jetë e vështirë, të thomë, jo. Kam studuar shumë, instrumentet tim, sigurisht, edhe kam dhenë një pak për të mësuar të tjere. Si nisi, me shumë, e pamendushme se do bëhesha muzikant. Isha në Kylcyrë, mbarova 7 vjeçaren, vajta një gjirokasa për të bërë gjimnazin e gjirokasës, erdi profesori nga Tirana, tha kush ka dëshirë që të vej për instrument fryme në licertësi, këtë vit të bej prova. Me shumë periperitësira, arrita të futesha në konkurs. Atje, ishim, kur vajta atje të klasa, ishin një 20-30 veta. Edhe mu, katonar isha, se mos isha i parë në qytet. Edhe kisha në erdi turp, që kishin shumë gjitha ta. Hajtë, hajtë, më thëmë. U futa edhe më brenda, i fundit. Në basi marruan dhe gjitha ta, thotë, dina i kanë, po i thotë ti, se me vërtej isha marë me kënë. Në 7 vjeçare. Filova në bandë e ushtrisë, 8 muaj, masën e herë në orkestrë. Që ditë në parë që herëda, bara korënë në parë e ndave me profesorin tim. Aji, koncert në parë që dhamë, një simfoni aji, një simfoni mund. Mosha bënë të vetën, ta shem dhe, më 30 buza, po t'i bja, nuk ka.